Drejtësit nuk janë thjesht për ata me të cilët ulesh në autobusin e shkollës apo luan në skuadrën e futbollit në famiri. Ato janë një element kryesor i përvojës njerëzore, thonë ekspertët. Por krijimi dhe ruajtja e mjedisive të thella dhe kuptim plota si të rritur është e vështirë, veçanërisht për burrat, sipas studimeve. Më pak se gjysma e burrave raportojnë se janë të kënaqur me mjedisitë e tyre dhe rreth 1 në 5 prej tyre kanë marrë mbështetje emocionale nga një mik gjatë javës së fundit, krahasuar me 4 në 10 gra, sipas një ankete të vitit 2021 nga qendra e anketimit American Life. Dopsimi i mjedisive mes burrave fillon rreth moshës së adoleshencës së mesme dhe të vonë dhe bëhet më i theksuar në moshën e rritur, tha Judy Chi Jung, e cila jep një kurs mbi zhvillimin psikologjik të djemve në Universitetin Stanford. Gjithashtu ata që mbajnë mjedisi me burrat të tjerë, shpesh raportojnë se ka nivele më të ulta të përfshirjes emocionale se sa gratë. Djemt nuk lindin të shkëputur emocionalisht, ata bëhen të tillë, tha Dr. Nayob Vey, një kërkuese dhe profesoreshe psikologjisë së zbatuar në Universitetin e New Yorkut. Studimet kanë treguar se mjedisitë e ngushta mbrojnë shëndetin ton mendor dhe fizik, shtoi ajo. Dhe burrat që u japin përparësi këtyre raporteve shoqërore, po luftojnë kundër një prej gjërave më të dëmshme për shëndetin njerëzor, vetmin, tha Dr. Frank Sileo, një psikolog nga Ridgewood, New Jersey. Ajo që burrat rrezikojnë të humbasin është ndjesia e të mos qenit vetëm në botë, ose të mos qenit vetëm në përvojën e tyre jetësore, tha Sileo. Studimet kanë treguar se zbulimi i shqetësimit emocional përmirëson mirëqenien emocionale të burrave, rrit ndjenjat e të qenit të kuptuar dhe rezulton në më pak vetmi, shtoi ai.